Një ditë transmeton Aisha bia e Saadit. Thotë se përderisa ishëm me babën në Mekë, është smu, radiallahu ta'ala anhu, është smu Saadi. Edhe është mërzit shumë, sa që është përmend transmetime se ka qajt. Kur e kam pyet pse po qanë, ka thonë nuk po du me vdek në atë vend prej cilit jam largu. Se ky ka bo hijret me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Ka thonë nuk po du me vdek në atë vend në cilin prej cilit jam larguar. Mirë po i thotë ja Rasulallah. Unë e thotë kam pasuri shumë. Edhe kam veç një vajzë, veç Aishën radiallahu ta'ala anha në atë kohë. Pastaj Saadin Allahu xhalla wa ala ka furnizu ma vonë me fëmijë shumë. A mund qatë kohë ka thonë oj dërgumin Zotit, unë e kam veç një vajzë. Edhe pas vetës lo mall shumë. Çka thu ti 2/3 e mallit me elon sadak? Me elon krejt pasurinë te me sadak fillimisht. Pejgamberi thotë jo. Po 2/3 thotë jo. Po 1/3 atër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë e thuluthu wa thuluthu kathir. Leja thotë këto, mirë po edhe kjo është shumë. Sikur t'i loshe familjen tënde të pasur, është më e mirë se sa me ilon të varfër dhe me avshtri dore njerëz. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur në disa transmetime e ka vëndu dorën e tij mbi gjoksin e Saadit, ka thonën o Allah, shëroje këtë njeri edhe shtoja ymrin edhe përgjigju lutjes tij radiallahu ta'ala. Pastaj Saadi ka jetu kohë gjatë mas kësaj ngjarje radiallahu ta'ala anhu që Allahu xhalla wa ala e ka furnizu me fëmijë shumë. Saadi ka qenë prej 10 të përgëzuarve me xhennet. Prej 10 të përgëzuarve me xhennet. Përveç hadithit që zakonisht po dëgjojmë për çdo ders, që Abu Bekri në xhennet, Omeri në xhennet, Uthmani në xhennet, Aliu në xhennet e kështu me radhë, transmeton Ibn Hibani në Sahihun e tij një hadith për Ibn Umerit radiallahu ta'ala anhu i cili thot përderisa i shumë ulur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi tha yadkhulu alaykum min hadha al-babi min dha al-babi rajulun min ahli al-jannati. Ka thonë tani do të hyj për këtë derë një njeri prej banorëve të xhennetit. Kur e ka hap derën, ka qenë Saad ibn Abi Waqqas radiallahu ta'ala anhu. Saadi radiallahu ta'ala anhu thamë se ka marrë pjesë në gjitha betejat. Tu fillu prej betejës Bedrit. Në betejën e Bedrit, Saadi ka tregu trimëri të madhe. Një vllai ka vdekur në betejën. Kanë qenë shumë të rinj. Mirë kur e përshkruan betejën e Bedrit thotë nuk kam pas asnjë kimë në fytyrën time. Çe kështu e. Tregon që shkon i ri kur ka luftuar në atë kohë. E vllavi i tij ka qenë edhe më i ri se ky. Bile kur pejgamberi alayhi salatu wasallam ka filluar me i këshill se kush janë pjesëmarrësit në Bedra, ajo më shef më Saadit. Se mos po e kthem pejgamberin prapsht. Ka marrë pjesë edhe ajo është vrah radhiyallahu ta'ala anhu. Ndërsa Saadi ka luftuar në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lut për ta. Është lut për ta. Edhe ka thonën radhiyallahu ta'ala anhu. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam irmi ya Saad, në betejën e Uhudit ka thonë ngjuj o Saad bi abi anta wa ummi. Ka thonë o Saad gjuj që kështu thot i bofsha kurban babën edhe nonën teme për ty. I bofsha kurban babën edhe nonën teme për ty. Aliu radiallahu ta'ala anhu thot kështu: nuk ka njeri prej sahabeve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është lut për ta në këtë formë sikurse që i ka bashkuar me i bë kurban prindët e tij, sikurse i ka bashkuar te Saadi radiallahu ta'ala anhu. Bile me një rast pejgamberi alaihi salatu wasallam thot Allahumma saddid ramyahu, o Allah, boje që shtizat që i gjun ky burr mos shkojnë kot. Mirë po le ta godasin cakun. Wa ajib da'watahu, edhe përgjigju lutjes tij. Përgjigju lutjes tij. Në betejën e Uhudit një person prej pabesimtarëve i ka
masakru disa sahabit të mbytur. Disa transmetime ka ardhur, ka dashur edhe flakën me javshti. Kur e ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë gjendje, ka thonën irmi ya Sa'd. Gjuj o Sa'd, i bofsha kurban nonën edhe babën tim për ty. Thot ka gjujt Sa'di radiallahu ta'ala anhu edhe ka godit atë njeri e ka qenë kokër shpinës. Ka ardhur në disa transmetime se ai person thot e levezke këtë farë prazmorën e ti në gjafë edhe në të majtë, që mus me mujt me gjuj dikush me qëlluan. E ka gjujt Sa'di, e ka godit edhe ka rënë shpinë me kom për pjetë, deri sa ka ardhur në disa transmetime tjera edhe avreti i tij është zbulu. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka qesh me çelgjest të tij, me gjesën e tij që ka. Disa transmetime ka ardhur, tash nuk e dim qeshurit e pejgamberit, a është për shkak se këto e ka goditën në kokë shpinës e ka qit, a është për shkak që është gëzuar me saktësinë e Sa'dit radiallahu ta'ala anhu që ka pas.